si vrau Martinin, Mario Perlleshi postoi foton në Snapchat si gangster. Pak minuta pasi kur kishte kryer vrasjen, adoleshenti Mario Perlleshi ka publikuar një foto në profilin e tij në Snapchat duke ngritur edhe grushtin, që pes sipas tij për të treguar forcën. Nuk dihet se me cilët persona ka qenë Mario në makinë pasi dallohet që fotoja nuk është bërë nga vetë ai, ndërkohë shihet se ai ka një plagë në dorë të cilën e ka marrë gjatë përleshjes që ka patur. Perlleshi vrau bashkëmoshatari Martin Cani dhe plagosi shokun e tij Lucy Meçja, i cili fatmirësisht është në spital jashtë rrezikut për jetën.